e dhunuara që tani jeton në sallë sporti, shqiptarja që e izoloi burri Maqedonas 2 vjet. NATO nxjerr kushte të reja për Maqedoninë, përveç emrit do të duhet zbatuar edhe pakti për zhvillim. Vesel Mehmeti në Klik Plus, dera e aleancës për shqiptarët hapur mbyllur. Frikë nga mos regjistrimi i refugjatëve, Ivanov ankohet për mikqyrje të dobët në kufi. Aleanca injoron vërejtjet e Rusis, NATO fton Malin e Zi për antarësim. Bashkimi Europian ultimatum Athinës, Greqia mund të suspendohet nga zona Schengen. Mbi 200 të vdekur si pasojë përmbytjeve, rreshjet e mëdha të shiut shkaktojnë kaos në Indi. Shkëndija në gjysmën finale të Kupës së Maqedonisë, tetovarët përsërin poshtin Vardari. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në magazinin informativ 21 Live News. Aleanca Veri Atlantike i ka nxjerr kushtet e reja Maqedonisë lidhur me antarësimin e saj. Në vendimin e këshillit të ministrave të NATO-s, sot janë numëruar kushte plotësuese që duhet të përmbush vendi përveç kontestit të emrit me Greqinë. Sekretari i përgjithshëm i aleancës Jens Stoltenberg rithekësoi politikën e dyerve të hapura për vendet e tjera aspirante për antarësim, por për Maqedoninë janë përmendur edhe një varg kushtesh të tjera. Ndër kushtet e tjera janë respektimi marrëveshjes së qershorit, mbajtja e zgjedhjeve të lira, intensifikimi i dialogut politik për reformat në sferën e drejtësisë, lirisë së mediave dhe pavarësisë së gjyqësorit. Një nga pikat e nënvizuara është edhe mbështetja e përpjekjeve për të krijuar një shoqëri funksionale multietnike të bazuar në marrëveshjen e Ohrit. Përveç kësaj, NATO vlerësoi kontributin e Maqedonisë në operacionet paqësore globale. Aleanca përsëriti angazhimin e fort në planin integrimit të Maqedonisë në zgjidhjen e saj, por në fund duke reafirmuar vendimin nga samiti i Bukureshtit të vitit 2008, që Aleanca do të dërgoj ftesë më njëherë pasi që zgjidhet çështja e emrit në kuadër të bisedimeve në Kombet e Bashkuara. Ndërkohë në Shkup ka pasur një dosë mblefi sa i përket vendimit të aleancës për mosdhënien e ftesës për antarësim. Presidenti i Maqedonisë Gjorgj Ivanov, pasi që përshëndeti ftesën e NATO-s për Malin e Zi, rikujtoi se Maqedonia nga viti 2008 po pret para dyerve të aleancës, sipas tij janë përmbushur të gjitha kushtet për antarësim. Good morning. I think we are ready to start and welcome to all of you, and today we will take Sot ne do marrim një vendim historik. Më duhet ju pisë dhe të konfirmoni se kemi konsensus për të aftuar Malin e Zi që të nisë bisedimet për antarësim dhe të bashkohet aleancës sonë. A mund të di nëse kemi konsensus, për e shojmë se kemi, anda ju faleminderit. Presidentit të Maqedonisë Gjorgji Ivanov i ka mbetur hatri pse Aleanca Veri Atlantike po e lë shtetin jashtëgjirit të saj. Nuk e fshej gëzimin e fqiut veriperindimor Mali i Zi. I u hap dera sot nga NATO-ja, edhe pse ka veç 9 vjet që ekziston si shtet. Por presidentin e Republikës e mundon pse Maqedonia, siç thot ai, i ka përmbush standardet për antarësim, edhe pse kjo gjë nuk po merret parasysh nga aleanca. Ne si vendi këti regioni gëzohemi për si cilin sukses të si cilit vend, sepse suksesi si cilit vend kontribon në stabilitetin dhe sigurin të të gjithë regionit tonë. Me gjithë atë duhet pasur parasysh se Maqedonia ka kohë që i ka përmbushur të gjitha kushtet që janë të parapara për antarësim në NATO, por për shkak të blokadës për fqiut tonë jugor, ende jemi në gjendje të palakmueshme. Në anën tjetër, ministri i mbrojtjes Zoran Julevski sot paradite kishte mbledh atashet ushtarake të shumë vendeve antare të NATO-s dhe bashkë me ta simbolikisht mbolli dru në oborin e spitalit ushtarak në Shkup. Edhe ai, si presidenti i shtetit, mendon se aleanca po përdor kriteret të dyfyshta kur po vlerëson përparimin e një shteti kandidat për të bërë pjesë aleancës më të fuqishme në botë. Ministri Zoran Julevski madje argumenton se tash është 7 vjet shteti ka përmbush detyrimet. Si që dini, Republika Maqedonisë ka përmbushur kushtet për të marrë ftesë për antarësim në NATO në vitin 2008, në samitin e Bukureshtit, po për shkak të pengesës së njohur, ne ende nuk mund të marrim ftesë. Ne do të vazhdojmë rrugën tonë që më në fund të integrohemi përfundimisht në NATO. Të dy lideret politik janë optimistë se Maqedonia do të antarësohet në NATO, por afat e kohore se kur kjo pritet të ndodhë, asnjëri nuk dha, përveç se nënvizuan se kjo do të ndodhë shumë shpejt.
Nga ana tjetër, analistët politik dhe ekspertët për çështje sigurie kanë komentuar vendimin e sotëm të NATO-s për Maqedoninë. Sipas tyre, pavarësisht të gjitha rrethanave, Maqedonia është stabile dhe e sigurt vetëm në ombrellën e aleancës. Maqedonia mund të jetë stabile dhe e sigurt vetëm pas antarësimit në NATO, thot profesori universitar Trajan Kocevski. Për sa kohë nuk jemi pjesë e NATO-s, thot Gocevski, ne nuk jemi destinacioni sigurt. Gjëja pozitive në rekomandimin e kushtuar, siç vëren ai, është se dera e NATO-s nuk është e mbyllur tërësisht. Është negative që NATO-ja nuk e bëri një hap para, taftoi edhe Republikën e Maqedonisë duke e vënë në efekt kështu ftesën e bërë. Shumë është e rëndësishme që në një farë mënyrë të vërtetohet se ftesa nuk është tërhequr. Në samitin e fundit të NATO-s në Wales u miratua një dokument i rëndësishëm, në të cilin për ne u vendosën 4 kritere të reja, 2 nga Shqipëria fqinje dhe 2 nga Bullgaria fqinje, qëndrimi i të cilëve ishte se ne duhet i përmbushim kushtet e më pas të marrim ftesë. Vlerësim që Mali zi të hyjë në NATO, si shpjegon Gocevski, është bërë për arsye geopolitike, si pasi me rritjen e ndikimit rus në Balkan, është kthyer dhe interesi i SHBAZ për vendet e rajonit, shkaqet e izolimit të mundshëm të vendit në raport me fqinjet e Balkanit. Gocevski e shenë në situatën politike të brëndshme. Nuk dua të them që Maqedonia është e lënë e vetme, mirë po ndjehet një farë izolimi në raport me integrimet euroatlantike. Kjo ndodh nga vetë situata e brendshme politike në vend. Qëndrim të ngjashëm ka dhe kryetari Këshillit Euroatlantik, Ismet Ramadani, kësaj qeverie, si zhvërejti Ramadani, i mungon entuziazmi nevojshëm. Kësaj radhe, në njëre nga konkluzat për Republikën e Maqedonisë, pra në njërë eksplicite përmendet se duhet të implementohet plotësisht pra marveshja e qërshor korikut ose marveshja për zhinës, dhe këtu porosia është direkte ke lideret e partive politike. Pastaj përmendet implementimi i plot i marveshjës kornis të orit. Mbetet Maqedonia pra ta shton entuziasmin kreun shtetëror për antarësim në NATO. Si pas Ramadanit, duhet punot shumë në rajon dhe në Evropë që t'jemi në nëmbrellën e NATO-s. Ministrat e jashëm të vendeve antare të NATO-s e konfirmuan ftesën e kushtzuar të samitit të Bukureshtit të viti 2008 për antarësimin e Maqedonis. NATO-ja do e ftoj i RJM-n sa po të gjenjë një zgjidhje për bashkë të dyja palët rreth çështjes e emrit në kuadër të OKB-s. Ndërkohë edhe partitë politike kanë reaguar lidhur me vendimet e sotme të aleancës. LSDM përmes një reagimit të saj ka theksuar se derisa vendet e rajonit po hapërojnë drejt e strukturave dhe antarësimit në NATO, Maqedonia ka ngelur në një situatë të status quo-s. Ndërkohë edhe BDI në reagimin e saj theksoi se Republika e Maqedonisë disa herë është duke humbur këtë shans për shkak të kontestit të pazgjidhur të emrit me Greqinë. Megjithatë, kjo parti bën të ditur se edhe më tej do të jep kontributin e saj të parezerv drejt të zgjidhjes sa më të shpejt të këtij kontesti në mënyrë që edhe vendi ynë të bëhet pjesë e kësaj aleance të madhe politiko-ushtarake. E ndërkohë, kriza e migrantëve po vazhdon të jetë tendosur në kufirin me Greqinë dhe se një nga propozimet e bëra në adresë të armatës së vendit është edhe aktivizimi i ushtrisë së rezervëve. Klubi i ashtuquajtur i generalëve ka theksuar se situata në teren e kërkon nevojën emergjente për aktivizimin edhe të ushtrisë së rezervëve. Armata Rezerve Republikës e Maqedonisë duhet të kyçet në misionet të ndryshme brenda, por edhe jashtë vendit. Si pas ish generalave, duhet pasur parasysh gjendjen e përketsuar me refugjatët në Tabanos dhe Bogorodic, numri momentali ushtarëve aktiv të Armatës e Republikës e Maqedonisë nuk mjafton të përgjigjet detyrave në teren. Si pas kryetarit të klubit të generalave, Dragan Andrevski, Armata Rezerv duhet të aktivizohet dhe të bëhen pjesëmarës në misionet të ndryshme, sepse situata në teren e kërkon këtë. Ushtarët aktiv të armatës së Republikës së Maqedonisë nuk mund plotësisht të përgjigjen detyrave të dhëna për situatën e sigurisë në vend. Për këtë arsye, në situata të tilla mos të them dhe në gjendje më të vështirë do të ketë nevojë që ushtarët rezerv të aktivizohen.
Gjenerali Dimče Petrovski tha se në kuadër të misionit paqësor, Partneriteti për Paqe në kuadër të NATO-s, është kërkuar që Maqedonia të zvoglojë numrin e ushtarëve dhe modernizimin e saj me qëllim të uljes së harxhimeve. Klubi Gjeneraleve u formua në vitin 2012 nga ana e gjeneraleve të pensionuar të Armatës së Republikës së Maqedonisë. Qëllimet kryesore të kësaj organizate janë analizimi dhe përmirësimi i situatës së sigurisë, si dhe mbrojtja e vendit. Mungesa e regjistrimit të refugjatëve është një problem i veçantë. Edhe pas kërkesës së presidentit të vendit Gjorgj Ivanov, Bashkimi Evropian akoma nuk i ka dhënë Maqedonisë mjetet financiare për instalimin e pajisjeve për regjistrimin dhe mbikëqyrjen e refugjatëve. Asad Tofiku është një emigrant 30 vjeçar i cili ka ikur nga Irani me dokumente të rregullta, duke shpresuar që të arrijë në ndonjë prej vendeve europiane. Por udhëtimi i tij është i pasigurt për shkak të vendimit të Bashkimit Evropian për ta kufizuar fluksin e refugjatëve që vijnë nga vendet ku nuk ka luftë. Po, kam dokumente. Të gjithë ne që jemi këtu na regjistruam më njëherë pasi që hyjmë në Greqi, në ishullin Lesbos. Kemi ardhur nga Çeshme, Turqi, por kote kemi ku nuk na lejojnë të hyjmë në Maqedoni, për arsye se jemi nga Irani, ndërsa ne duam vetëm liri. Për dallim nga i emigranti Neil Sharli, nuk ka pasur asnjë problem me policinë e Maqedonisë, edhe pse nuk posedon asnjë dokument. Sharli për televizionin 21 deklaron se vetmja gjë që ka bërë është se i kishte thënë policisë se kinse vjen nga Siria, dhe ai nuk është i vetmi, pasi që ka shumë refugjatë të tillë, ka shumë që çdo ditë kalojnë në kufirin Greqi-Maqedoni. Vetëm i treguam dokumente të cilat na i dhanë në Greqi. Askush nga policia e Maqedonisë nuk na fotografoi, e as që na morën shenjat e gishtërimve. Jo, nuk kam asnjë dokument, por i thash policisë se jam nga Afganistani dhe ata më regjistruan. E tregova vetëm pasaportën time. Për këtë çështje u interesua edhe avokati i popullit, i cili pardje vizitoi kampin e pranimit të refugjatëve në Gjevgjeli. Për rrezikun që po i kërcënohet Maqedonisë, paralajmëroi edhe kryetari i shtetit Gjorgj Ivanov gjatë vizitës së kryetarit të Këshillit Evropian Donald Tusk. Maqedonia e mban pasojat e mekanizmit jo funksional të bashkimit për vendosjen e refugjatëve në shtetet anëtare të bashkimit evropian, me të ashtu quajturat kuota për shkak të mos batimit të regjistrimit të refugjatëve dhe emigrantëve në shtetet anëtare të bashkimit. Edhe pse nga bashkimi kërkuan pajisje për mbikëqyrje të kufirit shtetëror dhe pajisje për regjistrim të emigrantëve dhe refugjatëve, nuk morëm asgjë. Deri më tani, zyrtarisht vetëm Kroacia i ofroi ndihmë Maqedonisë në presionin e Bashkimit Evropian. Greqia para një muaji gjysë e hapi qendrën e parë për regjistrimin e emigrantëve dhe refugjatëve në ishullin grek Lesbos. Akoma nuk ka asnjë informacion të saktë se ekipi i specializuar i Bashkimit Evropian që duhej të vinë në Maqedoni javën e kaluar ka bërë kontroll për instalimin e pajisjeve për regjistrim të refugjatëve. Sipas të dhënave të sotme të Ministrisë së Punëve të Brendshme, gjatë 24 orëve të fundit janë dorëzuar 2695 vërtetime të shtetasve të huaj. Sot nuk pati takime të grupeve të punës të partive politike për reformat në media. Nuk ka as ndonjë paralajmërim zyrtar se kur mund të vazhdojnë bisedimet, edhe pse ndërmjetësi evropian është shprehur optimist. Kryeministri dhe lideri i VMRO-DPMNE-s Nikola Gurevski e drejtoi gishtin sot tek Van Hojte, duke theksuar se roli i tij është për të përmirësuar atmosferën e bisedimeve. Në interes të VMRO-DPMNE-s është që të vazhdohet me negociatat, kurse shkakun përse VMRO-DPMNE-ja i ka lëshuar bisedimet e dimës së miri Peter Van Hojte, tha lideri VMRO-DPMNE-s Nikola Gruevski, pas largimit të partisë së tij nga masa e bisedimeve për reforma në media. I bëj apel atij që të kontribuojë në përmirësimin e atmosferës së bisedimeve dhe jo përkeqësimit të saj. Kjo është roli i tij dhe për këtë pagohet. Gruevski thot që VMRO-DPMNE-ja është interesuar që në Maqedoni të ketë ligje evropiane, si që kërkon Van Hojte, dhe që Maqedonia është shtet evropian. Për këtë, si që thot Gruevski, a i nuk do të lejoj që dikush të nëmlerësoj popullin Maqedonas. Profesoresha Snežana Trpevska mendon që është jo serioze që një parti që merë pjesë në bisedime një herë të hyjë dhe më pas të dalë ose të taktizoj.
Si pas saj, partia duhet që të tregoj seriozitet dhe sa më parë të kthehet në bisedime, sepse, si që thot ajo, zgjedhjet po afrohen. Smetam deka vëmëro kese vrati. Për shkak që miratimi i pakos për mediat po vonon, zgjedhjet po afrohen. Për këtë arsye kjo pako e ligjeve është e rëndësishme, me qëllim që të kemi zgjedhje fair dhe demokratike. Shpresoj që propozimet të cilat i kemi bërë ne ekspertët të merren në konsiderat dhe të pranohen. Vëmëro DPMN-ja reagoi për deklaratat e djeshme të liderit të LSDM-s Zoran Zaev, i cili i quajti televizionet Sitel, Kanal 5, Alfa dhe gazetën ditore Dnevnik armiq më të mëdhenj të opozitës. Vëmëro DPMN nuk duhet lejoj heqjen e lirisë së fjalës nga LSDM. LSDM do duhet të gjejë një mënyrë tjetër të ballafaqohet me mllëfin dhe frustracionet që dalin nga politika e tyre destruktive. Qytetarët e Republikës Maqedonisë janë të lirë që të informohen, të gjithë mediat në Maqedoni kanë lirinë e shprejjes, thuhet në kumtesën që sot lëshoi vëmëro DPMN për opinionin. Nga LSDM-ja nuk komentuan asgjë lidhur me ndërprerjen e bisedimeve. Dje partia doli me njoftim në të cilën e akuzoi vëmëro DPMN se vazhdon me strategjinë e shtyrjes dhe të mos respektimit të detyrimeve që dalin nga marrëveshja e Prizhinës. E në skenën politike po vazhdon të mbizotroj debati se kush me këtë të bëj koalicionime partijake. Kryetari i Rilindjes Demokratike Kombëtare Vesel Mehmeti mbrëm në emisionin Klik Plus të televizionit 21 tha se dera në koalicionin Alianca për Shqiptarët është mbyllur, por çka thon Lëvizja Besa dhe Partia Uniteti, ndiqeni kronikën në vazhdim. Nderuari analist Mustiu, ne kemi tentuar disa herë që të kontaktojmë edhe direkt... Kryetari i Rilindjes Demokratike Kombëtare Vesel Mehmeti mbrëm në emisionin Klik Plus të televizionit 21, bëri të ditur se koalicioni Alianca për Shqiptarët do të vazhdoj me partit RDK dhe LRPDSH, nërsa nuk do të ketë partit tjera, pasi që si pas ti, dera në këtë aliancë tashmë është mbyllur. Një gazetar dikur ish prezidentin e Kosovës, Ibrahim Rugovën e Kapiet, tash si do të gjaboni me Republikën e Kosovës. Sa dhe ta majmë një djerë hapër me Shqipëri, një djerë hapër me Serbi. Gazetari ja këthen, mbile një në djerë se mund t'ju kape promaja. Djera për të bashkangjit në aliancën e Shqiptarët ishte hapër. Dhe tani ajo djerë është mbilë, për shkak se dikend mund kape promaja. Lëvizja Besa, unifikimin e partive të reja shqiptare e shojnë te këshillin bipartiak. Afrim Gashi tha se hyrja e tyre në politik është bërë për të mos mbyllur derën para skënd. Ne, edhe si Besë, kemi hyrë në politikë që të hapim dyër. Dhe në asë një moment dhe në asë një rast nuk do të mbyllim dyër për askën. Përveç të njerëzve të kriminalizuar, korruptuar, për njerëz të tjerë dhe për subjektet të tjera, dera, televizja, besa, gjithmonë e hapur. Këtë angazhim tonin, këtë synim që e kemi në televizja, besa, ne do të abartim edhe si presion të këshillin bipartijak. Kur themelohet ai këshillin bipartijak, bartësi ati këshillit dhe njerëzit ati këshillit do të kenë detyrën e vetme që ta unifikojnë spektrin politik shqiptar. Nga partia më e re Uniteti, thonë janë përbashkim, por si pas deputetet Zulfi Adili, së pari duhet të gjinden mekanizmat për të bashkuar. Ende unë mendoj se nuk jemi në gjendje që të vendojmë vija të kuqe, se kush me kë do koalicionoje dhe si dhe kush është cila parti politike është ajo e cila do thret në aleancë ose në bashkëpunim ose në këshillin bipartijak ose kështu me radhë. Në parim Uniteti është për bashkëpunim, por duhet të gjenden edhe mekanizmat, duhet të gjenden edhe arsyet kryesore që ose ato elementet të cilat do na bashkonin. Duke u bazuar në sondazhin e Irit, në të cilin RDK kishte 2% dhe LRPDSH me 1% të besueshmërisë, në debatin e mbrëmshëm, kryetari Mehmeti tha se tashmë opozita shqiptare është bashkuar. Dhe ajo opozit është RDK dhe LRPDSH për momentin me 3% në bazë të sondazhit të Irit. Administrata gjyqësore nesër për 2 orë do të mbaj grevë paralajmëruese në të gjitha gjyqet. Kjo u paralajmërua sot nga sindikata e punonjësve në organet gjyqësore. E paknaqësia e tyre ka të bëjë me ligjin për shërbimin gjyqësor i miratuar në vitin 2014. Nga sindikata theksojnë se me 2 nota negative në nëpunësit gjyqësor humbin punën e tyre.
Administrata në të gjitha gjukatat në Maqedoni nesër do të mbaj grev para lajmëruese prej 2 orve. Ata thonë që janë përcaktuar për këtë hap sepse nuk janë të kënaqur nga ligji për shërbimin gjyqësor i miratuar në vitin 2014 dhe që ka filluar të zbatohet këtë vit. Nga sindikata e punojnësve në organet gjyqësore, theksojnë se ligji është miratuar me procedurë të shkurtuar, pa asnjë debat publik dhe pa mendimin e ekspertëve. Sipas tyre, ky ligj është demotivues i padefinuar dhe tejet restriktiv. Për shembull, me dispozitat e këtij ligji parashihet që 5% nga nënpunësit të dënohen ose shpërblehen. Në fund të vitit, kur të përfundoj vlerësimi, ato 5% do dënohen me heqjen e 10% të rrogës së tyre në periudhë prej 6 muaj. Ndërsa me një notë të pamjaftueshme, nënpunësi gjyqësor mund që të humbë vendin e punës së tij. Me 2 nota negative të marra gjatë 2 viteve të punës, nënpunësi mund që të humbë vendin e punës së tij. Që nga miratimi i këtij ligji, Asociacioni të punësuarve në administratën gjyqësore ka organizuar tryeza debati dhe forume. Ka pasur edhe takime me ministrin e drejtësisë, por nuk kanë mundur që të arrijnë gjuhë të përbashkët. Ata gjithashtu kanë paraqitur një iniciativë deri tek gjykata kushtetuese për rishikimin e kushtetueshmërisë së ligjit. Istra voti me tekst su izmeni në zakon. Përpiluam një tekst për atë se si ne e cilësojmë këtë ligj dhe se si duhet që të duket. Ai tekst është dërguar drejt tek Ministria e Drejtësisë, por deri më tani nuk hasëm në mirëkuptim nga kjo ministri dhe institucionet e tjera përgjegjëse për fillimin e procedurës për ndryshimin e ligjit. Gjithashtu kishim takim me ministrin dhe kemi arritur në përfundim që ky ligj duhet që të korrigjohet. Asociacioni në punësve gjyqësor numëron 1018 antarë dhe si pas tyre ky ligj prek 1200 dhe 1400 të punësuar në gjykatat, organet e administratës dhe policinë gjyqësore. E ndërko një histori e një gruaje të braktisur që po kërkon drejtësi është rasti Nazmije Donov me prejardhje nga Shqipëria e martuar në Kavadar të Maqedonisë, e cila është viktime dhunës në familje. Ajo tashmë jeton në një sallë sporti e dëbuar nga shtëpia ku jeton të plot 2 vite. 25 vjeçarja kërkon që t'i mundësohet e drejta për të takuar djalin e saj vetëm 2 muajsh, i cili po mbahet në mbikëqyrjen e familjes së burrit të saj. Ambasada. 25 vjeçaria, Nazmije Donov, nga fshati Osnati Pogradecit të Shqipërisë, para 2 viteve kishte ardhur nuse në Maqedoni në qytetin e Kavadarit, por lumturia e saj bashkëshortore nuk zgjati shumë, edhe pas lindjes së fëmijës së parë. Nazmije Donov rëfen se është viktimë e dhunës, pasi që burri i saj vazhdimisht kishte ushtruar dhunë ndaj saj, duke e dëbuar më pas edhe nga shtëpia. Ajo sot jeton në një sallë sporti, ndërsa fëmia ka ngelur tek familja e bashkëshortit të saj. Qendra për punë sociale dhe Ministria e Punëve të Brendshme ka 2 javë që 25 vjeçaren e ka strehuar në sallën sportive në Kavadar. Dëshira e vetme e Nazmijes është të sheh djalin e saj, por kjo nuk i mundësohet. Ajo në gjendje të rënd rrëfen gjithë historinë trishtuese, duke thënë se gjatë gjithë kohës ishte mbajtur e mbyllur në shtëpi. Duke qenë e izoluar, ajo pranon se nuk ka pasur komunikim me njerëz dhe tani vështirë kishte edhe të shprehurit. Tashi më bolen, pse më bolen tashi? Te ne ma dete. Në mozë të spije, sa. Ne takë. Vetëm paqe. Sa të mungon djalë? Shumë. Në mozë të shedin do të. As 5 minuta. Përnda. Qa dëshirë ke? Vetëm një dëshirë, më përë, cila është dëshirë e? Unë, vetëm dhejtë e sërë, të jem pas, dhejtë. Dhe ne ma nisho pas. Kaq. Bashkëshorti i saj Mariani ka parashtruar kërkesën për divorcë. Ekipi jonë ishte në vend ngjarje, por seanca gjyqësore ishte e mbyllur dhe nuk ishte lejuar prania e gazetarve. Pas seancës, Marian Donov ju shmang me heshtje pyetje son se a ka ushtruar dhunda i bashkëshorte së ti dhe përse do divorcin. Dhe ne kajtë zashto se... Sa këtë së razbede të? Gjithë, ne jam e Dhe ne kajtë zashto sa këtë së razbede të? Por edhe avokatet e tim brojtës nuk deshën të flasin. Advokati, ne kajtë shtu së slucho, së slucho? Nema me komentarë së slucho. Nazmija thot se jeton në kushte të rënda,
pa veshmbathje, pa sigurim shëndetësor dhe pa kushtet e tjera elementare. Ajo e shqetësuar flet se gjatë kohë ka humbur kontaktet me familjen dhe se nuk kishte arritur të kontaktoj. Dhe fal ndihmës tonë, ajo arriti të kontaktoj me familjar, duke informuar për herë të parë për braktisjen e saj nga bashkëshorti. E po më mbieti mua unë telefon, unë ma telefon, unë nuk jam nga Majani, jam nga policia. Po Majani ne më sa ka mua me, ta më dode. Avokatja e saj Daniela Iljeva thekson se ndaj klientes së saj është bërë shkelje ligjore dhe padrejtësi, pasi që ajo është shpallur si person që ushtron dhunë ndaj fëmijës së saj dhe i është ndaluar takimi me të. Sipas avokates, gjykata vepron një anshëm, pasi që nuk merr parasysh dhunën që ka ushtruar burri ndaj saj. Avokatja e viktimës tha që nuk mund të fletë shumë pasi kjo procedurë është e mbyllur. Kam lëshuar kërkesë deri te Ministria për ndihmë juridike falas, po pres të jetë miratuar. Tash për tash punoj pa kompensim, po punoj për të mbrojtur drejtat njerëzore dhe për të mbrojtur të drejtat e amësisë sipas ligjit të familjes Neni 4. Pas gjithë këtyre vuajtjeve, Nazmia pret që institucionet t'i dalin në ndihmë që drejtësia të dalë në sipërfaqe, duke i mundësuar asaj takimin me djalin e saj dhe një strehim më të sigurt. Edhe dhuna ndaj grave me aftësi të kufizuara është një problem i pranishëm në shoqërinë në Maqedoni. Alarmi është dhënë nga rrjeti kombëtar i organizatave jo qeveritare të cilët bëjnë thirrje për këtë pakujdesi ndaj këtyre viktimave. Rrjeti kombëtar i shoqatave kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje për herë të parë organizuan konferencën për dhunën ndaj grave me aftësi të kufizuara. Koordinatorja e shoqatës për edukim shëndetësor dhe hulumtim, Hera Vesna Matevska, thotë se po punojnë në parandalimin e dhunës dhe fuqizimin e kapaciteteve për evidentimin e rasteve të dhunës ndaj grave me aftësi të kufizuara, dhe se cilat janë masat konkrete që duhet të ndërmerren ndaj saj. Matevska pranon se mungojnë statistikat në Maqedoni, rreth asaj se sa është numri i dhunës ndaj grave. Mirpo sipas saj, statistikat botërore tregojnë se gratë me aftësi të kufizuara në mas të madhe janë viktima të dhunës. Dua të potencoj se po punojmë për parandalimin e dhunës. Megjithatë, e kemi parasysh se duhet të punojmë për aspektet pozitive tek personat me aftësi të kufizuara. Parandalimin e kësaj dukurie nuk e shohim vetëm në aspektin e mbrojtjes së personave të kësaj kategorie, por e shohim edhe në drejtimin e përforcimit të kapaciteteve se si mund ta identifikojmë dhunën. Përfaqësuesja për hershme UNDP-s në Shkup, Luiza Viton, theksoi se sa i përket dhunës ndaj personave me aftësi të kufizuara, në shumë raste mungon mbrojtja institucionale e viktimave, dhe se kjo kategori e qytetarëve është e paaft apo nuk mund të mbrohet. Personat me aftësi të kufizuar hyn në grupin e personave për të cilët nuk ka mbrojtje të theksuar institucionale. Këtyre personave duhet të ju jepet forcë që vetë të përfaqësohen. Qytetarët theksojnë se janë të njohur me rastet e dhunës në familje, por edhe për rastet e caktuara të dhunës ndaj grave me aftësi të kufizuara. Sigurisht që ka, por edhe si shohim në televizione, kjo është një problem i madh gjithkund. Mendoj që gjithçka varet nga edukimi familjar. Nëse fundi unë njohëm me rastin në Kriva Palank, ku një grua është viktim e dhunës brutale nga burri i saj që është policë. E kjo grua e thyer dhe e maltretuar, tha që askush nuk e mbron. Më e keqja është se ai që duhet ta mbrojë atë, ai ushtron dhunë. Po, mendoj se ekziston. Kam njohuri për shumë raste për fat të keq. Mendoj që duhet të merren masa të rrepta që shoqëria pak më shumë të vendisohet. Sipas organizatës botërore të shëndetësisë, 35% e grave në mbar botën janë viktima të dhunës fizike apo seksuale. 70% e grave janë viktima të dhunës nga bashkëshortët e tyre. Kryeministri Nikola Gurevski sot nga Prilepi paralajmëroi hapjen edhe të tri zonave të reja ekonomike në Kumanov, Likov dhe Mavrov Rustush. Ai këto komente i bëri pas vizitës në fabrikën e re Genterm në rajonin e Prilepit. Kryeministri Gurevski me këtë rast theksoi se qeveria po vazhdon aktivitetet intensive për tërheqjen e investitorëve të huaj dhe krijimin e kushteve për investime të reja. Sipas si zonat e reja ekonomike do të mundësojnë shpërndarjen e fabrikave dhe kompanive të reja investuese edhe në rajone tjera.
e nodën ekonomike të Maqedonisë pranë lidhjes së odhave ekonomike u promovua gjykata e përhershme arbitrazhit. Për kryetar të saj ishte emëruar profesori Vlado Kombovski, ndërsa për antar të kryesisë janë zgjedhur profesorët Takifiti Abdulmenaf Bexheti dhe kryetarja e lidhjeve të odhave ekonomike Daniela Arsevska, si dhe ekspertë të tjerë nga fusha e drejtësisë. Nevojat për themelimin e kësaj gjykate janë në përputhje me trendet bashkohore të biznesit. Kjo gjykatë zgjedh mosmarrveshjet në mënyrë të shpejtë dhe efektive midis kompanive që kanë shpenzime mjaft të ulëta. Ideja është që të mos përdoren gjykatat e rregullta, por mosmarrveshjet zgjidhen me anë të arbitrazhit. Kryetari i kësaj gjykate, Vlado Kombovski, theksoi se përmes kësaj gjykate do të lehtësohet puna e gjykatave dhe të institucioneve tjera dhe po krijohet klimë më e mirë e marrëdhënieve në mes të subjekteve ekonomike. Ekspertët për çështje ekonomike theksojnë se Maqedonia ndodhet në një situatë që e ka të paqetërsueshme huamare në mënyrë që të mbuloj shpenzimet. Sipas tyre, huamaret nuk janë rrisi për qeverit në Maqedoni dhe sipas tyre, në të ardhmen mund të krijohen probleme në planin ekonomik. Profesori universitar për çështjet e ekonomisë Takifiti mendon se është absurditet që shteti të marrë para hua, sidomos kur bëhet fjalë për huamarrjen nga jashtë shtetit për të mbuluar harxhimet buxhetore. Sipas tij, Maqedonia me siguri është në një situatë që patjetër duhet të siguroj hua për të paguar rrogat dhe pensionet. Kur kemi huamarrje për pagesën e shpenzimeve operative, atëherë kjo është një situatë shumë e keqe. Ne me siguri kemi ardhur në këtë situatë. Shpenzimet operative janë rrogat e administratës publike, transferet sociale, shpenzimet. Ato duhet që të qarkullojnë, por në parimin shkencor, në shkencën makroekonomike, të mos them që nga koha e themeluesit e ekonomisë John Maynard Keynes, potencohet qartë që është absurd të merren hua e posaçërisht për hua nga jashtë shtetit për të mbuluar shpenzimet operative të buxhetit. Ai komentoi deklaratën e guvernatorit Dimitar Bogov se në këtë rast bankat dhe politika nuk duhet të përzihen, por edhe deklaratën e liderit të LSDM-s Zoran Zaev, që ato kanë rënë në ndikim të VMRO DPMNE-s dhe Nikola Gruevskit. Bankat janë stopanski subjekti. Bankat janë subjekte ekonomike. Nëse ndonjëri nga politikanët u thotë që të veprojnë në këtë mënyrë ose në tjetër, ata nuk janë të obliguara që të dëgjojnë atë. Një bankier i mirë ose një menaxher i mirë nuk do të dëgjojë atë që i thotë ndonjë politikan, pa dallim se prej cilës parti vjen, sepse bankat e shohin interesin e tyre. Sipas profesorit Abdulmenaf Bexheti, shteti duhet që të marrë para hua sepse në buxhet është i parapar një deficit i caktuar. Shpenzimet operative janë obligim i rregullt, i cili mund që të shtyhet për një periudhë të caktuar kohore, dhe për këtë Bexheti shpreh që pensionistët nuk duhet që të manipulohen ose të friksohen për pensionet e tyre. Pensionistët nuk duhet të brengosen. Këta janë obligime operative të parapara në buxhet dhe këto obligime do të vazhdojnë, nga cilat burime do të varet nga vendosja kondicionale e buxhetit. Kjo nuk është hera e parë që ndodh kështu. Strukturalisht ne punojmë në këtë mënyrë dhe tashmë 5 e deri 6 vite paralajmërojmë problemin. Që në vitin 2009 paralajmëruam që një ditë do të krijohet problem i madh për atë se si do të financohen fondet sociale para se gjithash fondi pensional. Përndryshe Maqedonia dje mori hua 73 milion euro pas ankandit të letrave me vlerë të cilët i blen bankat, kompanitë e sigurimeve, fondet pensionale dhe kursimoret. Në Tetov sot organizua marsh protestues kundër ndotjes. Organizator të këtij marshi me biçikleta ishin nxënësit e shkollës Wilson. Marshi nisi nga objekti shkollor Wilson dhe mbaroi para kombinatit meteorologjik Jugochrom. Kësaj proteste ju bashkan gjitën edhe shumë qytetar. Kjo revolt qytetare u nxit pasi që Tetova mbrëm shënoi shkallën më të lartë të ndotjes nga grimcat kancerogjene PM10. Shifrat arritën deri 833 mikrogram, ndërsa kuota maksimale lejuar është 50 mikrogram. Për ndryshe, ndotja ajrit ka qenë lartë shkallës e lejuar gjatë gjithë javës së fundit. Ndërkohë në rajonin e Shkupit, Tetovës, Manastirit, Korçovës, Koçanit, këtë mëngjes janë regjistruar nivele të larta të grimcave PM10, të cilat lëvizin nga 100 deri në 300 mikrogram nga 1 metër kub. Në stacionin e matës të Tetovës, sot në orën 9 të mëngjesit janë matur 516 mikrogram, kurse gjatë natës nivelli maksimal arrin numrin 833 mikrogram.
nga komunat e Shkupit, me ndotër është komuna Qendër me 296 mikrogram, pastaj komuna e Karposhit me 282, Gazibaba 194, Lisice 172, ndërsa tek rektorati Universitetit Shën Qirili dhe Metodi janë regjistruar 142 mikrogram, në Koçane 101 dhe në Kavadar 68 mikrogram në 1 meter kub. E sot për 16 herë me radhë në organizuan aksione dita e drurit në një sipërfaqe prej 930 hektarash në më shumë se 100 lokalitete në vend, sot u mbollën 3 milion fidane. Si pas autoriteteve, nga aksionet e më pashme, vetëm 1-2% të fidaneve janë në tharë. Shuma e shpenzuar për organizimin e sotëm nuk është bërë editur, por si pas informatave jo zyrtare për aksionet deri më tani janë hargjuar 8 milion euro duke llogaritur aksionin e sotëm. Ky projekt praktikisht ka filluar në gusht të vitit 2007, kur baritoni me famë botërore Boris Tarjanov filloi aksionin për pyllëzimin masiv të maleve të shkatruara. Skuadra tetovare Shkëndija dhe në ndeshjen kthyese ishte më mirë se Vardari duke e fituar atë me rezultat 2-1. Në stadiumin e Gjorgje Petrovit, me golat e Juniorit dhe Kirovskit, Shkëndija u kualifikua më tej në Kupën e Maqedonisë. Vardari as në ndeshjen kthyese nuk arriti ta mposh Shkëndijën. Ndeshja filloi me disa mundësi për vendasit, mirë po mbrojtja e Shkëndijës ishte në majtë të detyrës. Mundësit e saja kishte dhe Shkëndija. Goli i parë i ndeshjes u shënua nga Junior në minutën 42 dhe me rezultatin 0-1 u përmbyll pjesa e parë. Në pjesën e dytë, Mjushkovic shënoi golin e barazimit dhe forcat në fush u barazuan. Shkëndija në vazhdim kishte lojë më të qetë dhe sulmi i skuadrës tetovare gjatë 90 minutave ishte në majtë të detyrës. Golin fitues për Shkëndijën e shënoi Kirovski në minutën e 82. Me këtë fitore dhe me rezultat të përgjithshëm 5-1, Shkëndija u kualifikua në 4 skuadrat më të mira të Kupës së Maqedonisë. Në ndeshje tjera, Silex Rabotnički 1-2, Bregalnica Mladost Carev Dvor 4-1 dhe Horizon Turnova Maqedonia Gjorgje Petrov 0-1. E dhunuara që tani jeton në sall sporti, shqiptarja që e izoloi burri Maqedonas 2 vjet. NATO nxjerr kushte të reja për Maqedoninë, përveç emrit do të duhet zbatuar edhe pakti i Prizhinës. Vesel Mehmeti në Klik Plus, dera e Leancës për shqiptarët hapur mbyllur. Frikë nga mos regjistrimi i refugjatëve, Ivano vankohet për mbikëqyrje të dobët në kufi. Thank you.
ndoshët magazinën informative 21 Live News. Pas pak në emisionin 8 minuta do të mund të ndiqni intervistën me zëvendës ministrin e mbrojtjes, zotëri Ilmi Selami. Në ndiqni.